dëgjojmë miqt, misia bëhet më e bukur. Prandaj ju sjellim ekskluzivisht Amo C Share për të gjithë abonentët me parapagesë. Nga çdo ofertë që keni aktivizuar, mund të transferoni 60 minuta te miqtë tuaj të zgjedhur. Është shumë e thjeshtë. Hyni në Amo C Easy ose dërgoni SMS tek 142. E shohim botën si ti, plot miqësi.